7.680 kapsola janë sekuestruar nga policia në Bulqiz në kuadër të kontrolleve në disa qytete, si dhe janë vënë në hetim dy pronarët e dyqaneve. Konkretisht në dyqanin me pronësi të shtetasit AK, u gjetën 120 pako me 60 kapsola dhe në dyqanin me pronësi të KK u gjetën 8 pako me 60 kapsola se cila. Në vigjilje të festave të fundvitit, policia e shtetit ka intensifikuar kontrollet në pikat e shitjeve për të parandaluar shitjen e lëndëve piroteknike dhe kapsollave. Në kuadër të këtij aksioni në Bulqiz, policia e shtetit bën me dije se janë konfiskuar në total 7.680 kapsollat, të cilët tregtoheshin në mënyrë të paligjshme dhe janë proceduar penalisht shtetasit me iniciale AK dhe KK. Në cilësinë e provës materiale janë sekuestruar respektivisht 120 pako me 60 kapsolla në subjektin e shtetasit me iniciale AK dhe 8 pako me 60 kapsolla secila në subjektin e shtetasit me iniciale KK. Materialet në ngarkim të tyre i kaluan prokurorisë për hetime të mëtejshme, si aron policia. Policia e shtetit gjithashtu informon se kontrollet do të vijojnë në të gjitha territorin e Shqipërisë.